I nuk je Shkodra? Ja, jam student. Je student. Nga je, nga vjen? Nga Pozharsi. Nga Pozharsi. Të ka qëlluar ndonjëherë të shkosh mik të shtëpia një Shkodrani? Pa tjetër, kam shumë shok këtu. Që mendim ke për mik për një Shkodrana? Këtë dhe në shumë mik pritë, të më thonë. Pa ka shumë si me zonën ti, Mandi. Po, ke të gjuar ndonjëherë kur të thonë, po pse s'pori? Do me thonë, po hoj duke më huart, ka për përshqipi jo shpreje? Po mirë, tash që është një shprehje që thon për Shkodran, domethënë se thon se nuk erdhëm rama, kupton. Kështu që. Ti duhet të ka bërë përshtypje kjo? Apo jo. Ja, sinqerisht Shkodran domethënë një marrë se njerëz shumë ashtu. Shumë gazmor domethënë, një aspekt negativ, një aspekt pozitiv me batutë. Ke keq kuptuar ndonjëherë që ke thon këta, më duket se po më përcjelli, nuk po mbajnë për darkë. Jo, jo, aty ku kam ikon ja. Kan më për darkë aty kur shkove? Aty nuk kam pas, ishte muzeja ime, por më mos qëndrua aty. Kështu që s'është. Ti qëndrua 5 minuta. Apo. Po. Thjesht i vjeci të shkoj. Nuk tu luton që të rish? Sa herë të lutën? Po pa tjetër, normalisht, nëse një mik më fëton mua aty, do të normalisht me knajsik. Po, sa herë këtë nevojshme të të lutën ty, që të qëndrosh diku për darkë? Apo pranon me të parën? Jo, sa herë të nevojshme, si pas mundësive, nëse është të mundu që të qëndroj aty pa tjetër, edhe me lutën të parë. Po, të ka qëlluar të flesh në ndonjë shpi në Shkodër? Ja, absolut. Jo, në shpi në tuaj, si e ndali një mik? Në më thënë, ande nga vjen ti? Ti vjen nga? Nga Pusharësi. Nga Pusharësi. Kur vjen dikush në shtëpi, si luteni që të qëndroj? Normalisht, nëse ai ka mundësi, duke pa mundësi të atij, do të thoya që do ishte kënaqësi po të qëndron normalisht. Po si lutet, sepse dihet që shqiptarët e kanë nevojshme, nuk e kanë për shkak të shtetit dorini, po ose jo. Shqiptarët e kanë nevojshme ti lutesh. Po mirë, dash, do normalisht do të lutesh, ti lutesh, nuk është se është bashkë bezdisme kaherë, ti lutesh. Normalisht duke pa mundësi të atij. Me kalimin e viteve, të shtëpia jote, tavolina, menyja e tavolinës tënde është thjeshtuar gjithë nga kriza ekonomike, kur vjen një mik, sepse dikur kemi prerë pulën, do të dhani një pjatë grosë ndoshta. Absolutisht, do të thënë, bile bëhet e pamundur për miq, për të respektuar sa më shumë, do të thënë. Po për të fjetur ku e vë mikun për të fjetur sepse dihet që spitona janë të vogla. Jo të gjithë kemi spinë madhe, jetojmë pallat. Kështu që s'kan probleme me këtë. E po besoj se i lë krevatët gati që të vinë miqtë edhe të kenë vënë ku të flenë. Ma merë mundja dhe ti ke ato dy shekët të undollap. Po ja, gjithmonë, domethënë rezervo është edhe shtëpia kur projektohet që normalisht ndonjëherë do vije miqë, do vije tjetër, tjetër, kështu që është. Sa s'ka çën problem domethënë asnjëherë. Është normale që burri dhe gruaja t'ia lëshojnë krevatin e tyre mikut? Atëherë do të më gjet një shtëpi pak më të madhe më duket. Një shtëpi më të madhe. Ai s'ka duhet apo s'duhet? Ta liroj krevatin, por një mik të largët. Buri dhe gruaja, do të thonë ti thot aty fliktu se ne flem divan. Ti shef pozicionin, do të thonë se ku ndodhen ata, e vjen që vjen të bëni një vizitë ik. Në Shkodër, si duket mik pritja në Shkodër? E kemi fjalën kur shkon në shtëpinë e një Shkodrani. Mirë. Mirë, mirë, shumë mirë. E keni provuar, do të thonë ti shkoni, nuk e di nëse jeni Shkodran apo nuk banoni këtu. Jo, nuk banojmë këtu, po kam provuar të shkoj. Po, student nga vini? Kuksi. Kuksi. Atëherë, keni shkuar në shtëpinë e një Shkodrani, ju ka qelluar të qëndroni për darkë? Po, po. Po. Më trego çfarë gatoi e zonja shtëpisë pikërisht atë që ndejtët ju për darkë. Çka ka pas mundsi? Çka ka pas mundsi të veta i ka bërë të tonë. Po ndoshta ajo kishte vetëm gjell për darkë. U shtyhet bënte edhe diçka tjetër? Po është shtyt duke ndalu vet. Personi mysafir. Tu luten shumë, dua ta di, tu luten shumë? Po. Po. E ket nevojshëm të luten shumë sepse kështu është në Shqipëri. Jo. Jo. Ja se më vjen si në siklet. Domethën, mjafton të thon një herë ty dhe ti qëndroke? Ska mjafton. Mjafton një herë. Në shoftë si them jo, mjafton. Kështu që e ke në mendje të ndar nëse do rish apo jo? Po. Po. Të ka qelluar të flesh në shpinën e Shkodrani. Po. Ku ke fjetur? Në lagjën Dreqin. Po. Në zvend të shtëpisë. Domethënë në krevatin e kujt apo në dyshek në tok? Jo, në krevatin e dikujt. Dopjo? Jo. Jo, jo. Ai vetë që kishte i zoti krevati ku fjeti? Po. Ku fjeti ai vetë? Ai ka fjetë në dyshekun krahas meje. Me çet. Këtë e shikon në Shkodër ti që dalirojnë krevate dhe të duket shenjë mikpritje? Po. Po. Ai me siguri ishte krevat tek? Po. Krevatin dopi të kanë liru në iherë? Ska qëllu më shku me ne krevat dopi që ka pas e shpia ku kam kënu. Është normali që qift i bure grua, për shumë vjen një mik, ti lirojnë krevatin dopi për të fjetur miku? Së më duket normale, pasi për dirë sa kanë qua aty i takon që të rrim me miqt. E zëmë se i ka ardhë nga Saranda, ka bërë rrugë të largët, edhe i ka nderuar që ka ardhur. A duhet t'ja lirojnë këtë rast krevatin? Jo. Ç'm duket? Normale. Jo. Po nuk do të fyet ai të flen dy shekë dhe ata të dy në krevat? Nuk do të fyet mysafiri? Po. Jo. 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 Duhet ta kuptoj ai vetë që. Po. Po. Ose çka ka krevati? Ndron çoçafë të nesërmën.
Po, nuk ka, sepse ai kërkon thjesht rehatin e vet sa të hi mrena, e mos rri jashtë, për shemë. Që që mjafton të bëj mua bet, tjetë me ta? Po, dhe e ke gjuar në shkodër që thuet shpreja, ndërkohë që ti mund ta kesh ndërmend që të rish, të thuet shpreja, po pse s'pori? Që thuet në shkodër? Po. Në shkodër thonë që thuet edhe, në qëfta se shkonë sot, thonë pse se edhe djesë e kena pas pull pjeku nëse gjonë tjetër. Të ka përpërshyve? Po, nuk ka rastis kjo. Nuk ta kanë thonë ty asnjëherë, thjesht e ke dëgjuar. Po, thjesht e kam dëgjuar. Se thuhet kjo për të dukur bojar, kursie apo thjesht është një shprehje pa ndonjë keq? Shprehje kurs Kërnaca, si thonë në. Kërnacësh, Kërnaci thonë ju. Po. Okej, tani nga kuksi më thoni sepse sapo kaloi njëri nga fuçarzi dhe e pyeta për fuçarzin. Sa herë i luteni mikut për të qëndruar? Shumë. Sa shumë? Sa çon në kom. Ulu, ulu, ulu. Ka çori gjithë në kom, i bllokoni derën. Po, ulu, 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 do rish. Qëndronaj në raste tjera? Qëndron. Qëndron. Pastaj për të fjetur? Ku ta kenda më mirë për më rehatuat. Ju në kuksi lironi krevatin dobjo. Nuk e di, s'ka baba ki. Asa tje, më duke të mbani shumë kështu. Të shenjë krevatin dhe nuk lejoni. Nuk e lejoni. Po edhe e lirojnë, ka raste që e lirojnë, çiftit e lirojnë krevatin dopje. Për të gatuar, është thjeshtuar tashmë tavolina kur vjen miku? Sepse s'na del, s'na bën. Është thjeshtuar, është thjeshtuar, po, po, po. Nuk na zë turpi edhe kur i nxjerrim një pjatë gjellë. Jo, nuk na zë, jo, është thjeshtuar. Është thjeshtuar shumë. Njëherë një kohë që edhe kishim edhe më pak, mendoni se pjatat ishin shumë më shumë. Kanë qenë pjatat, dikur më përpara kanë qenë. Tani janë thjeshtuar gjonat. Po, dhe pyetja e fundit, sa ditë do të qëndroni mik diku, që nuk është shtëpia juaj? Në ditët e sotme. Sa ditë do të qëndroni diku? Se një, jo, më shumë se një ditë. Jo. Se ke punë apo ndihesh keq? Ndihesh keq se bezdisë edhe tjetrën, 3, 2, 3 e më shumë. Okej. Okay. Bezdisë se e harxhon ekonomikisht. Jo. Ti do qëndroj një ditë apo më shumë? Më shumë, s'ka rëndësi, s'ka rëndësi. Je të merresh me miqë kuti mik dikujt. Çka ka të mirë mik pritja Shkodranit? Trego disa vlera të saj. Po zonafi dhe fjala mik pritja unë mendoj se në tan Shqipërinë vetëm pikërisht në Shkodër e ka. Vetëm nga fjala mik pritja mirë mikun. Mik be arrin mik pritja arrin deri në atë vend, në atë nivel saçi sakrifikon. Thot, bile mos gabosha, dora distra, thot e gjithat tjil. Shqiptarët, thot veçanarisht vërjort, thot janë aqë dai, dhe më thonë, nuk dhja kuptojnë e thjarë, aqë shmik pritës, deri në marri. Vjen kështë, po ka thonë kështu. Ashtu e ka thënë ajo, sepse atërë nuk kemi pasur dhe i kemi shtruar miku gjithat mira, dhe bëja? Edhe delin e vetëm, ose dhin e vetëm, e pret kërë vjen miku. Këto shqiptari ka bërë atërë, po tani i bën? Po, me nëshime sociale, të shti nuk mund them se, jo, nuk i ban, i ban, se tradita të ruhen, por a i ban në atë statë, ja s'jam gjani me tha. Apo i ban a i që ka dele, se i që s'ka dele, s'ka që të pres. Mikpritësi, medet mikpritës, a i ta ban nërën edhe vinë, cingonë e duhan qoftë. Po kjo nuk mjafton, sepse nuk mund të flenë pangrën në darka, po jo? Jo, është e kjo artë e punë, po nuk do të qkojnë deret në atë nivel, sa që me ba mik pritjet përshat. Ja, për shumë, Shkodrani sa heri lutet një miku që vjen të dera, të lutem që ndro për dark, sa heri thot Shkodrani? Përbes, gogja i thot, gogja. Thot më gogja, sa gogja? I thot, disa heri, thot. Po si, i thot. Ka akoma që thonë disa heri? Ka. Më varet, në qoftë se janë me origjin, balcor, të ardhun, i thonë në tepër. Po pse atyre? Po ashtë janë natyra to. Janë ma mikpritësa. Pra në qoftë se malësorë të bën këtë gjë. Malësori e bën këtë gjë dhe shpia vetë. Po Shkodrani vetë e bën? Të lutet disa herë për të qëndruar apo jo? Jo, me Shkodrani vëllë, ka një thanje tjetër. Ka një thanje se Shkodrani, pëse s'na ne emrom. Sa po ma thanë, se duke të kanë mësuar dhe ata që nuk janë Shkodrani të shprejë. Po pëse s'na i të emrom, se e thosë Shkodrani këta? Dërgonë se në shopë, pak mikpritësa janë, qytetarët. Po kujtë se po nga gjenë Shkodranë dhe do t'i mbet hatri. Unë jam malcor. Ti malcor? Me gjithë se në kam një 150 vjetë Shkodër, po du me kanë malcor. Do me thënë, origina jote nga vjen? Nga Shkreli. Nga Shkreli. Shko në Shkreli më? Unë kam dhilen, të mirë atje. Dashin e ke prerë për ndonjë, apo ja? E ke prerë, dashin? Po pa tjetër. Sa desh këti? Unë s'kam desh. Po qarë prejtë atë e kur s'paske? Në Kanada. Ah, kjarë me pushime këto. Nga në davjërë, për këtë Shkodrën.
ti tani do më tregosh për Kanadan. Kllomoç. Shiko, për Kanadan, të lutin atje në Kanada, rri për dark? Në fund ju shkon për një vizitë. E shikon që vajti ora 8 e gjysmë, është ora i darkës. Jo. Të lutën në Kanada për të qëndruar? Në mënyrë absolute jo. Nuk të lutën? Nuk të lutën. A ju bën atyre përshtypje që kur i thret ti nda? Jo, më thon na këto cilësi që kemi ne, ato që faqin habi. Unë jam me gjithë familjen atje. Gruam me fëmijët tona, po fik këtu në shodër sepse mërzit, mërë mëllë për qytetit. Ja, përshëmë Kanada, ti ke marrë ndonjëherë ndonjë ftesë nga ndonjë kanadez që ti shkosh për darë? Ke marrë ndonjëherë ndonjë ftesë? Në Kanada, jo, më thonë ndarë të njo. Shqiptarët, po. Shqiptarë, kanadez, nuk kam ato mardhanje që... Jo, nuk e shoqërime ta shumë dhe e pas ke shoqërime vetëm e shqiptarët. Po, tjetër. Po, në Kanada besoj keni hapsirën e mundshme për ta vënë mikun për të fjetur. Apo jo? Zakonisht në Kanada vazhdoni atë traditën që të flini vetë në dyshek dhe miku ti lironi krevatin, e vazhdoni këtë traditë? Desa së më ka ndodhë, nuk jam gjeni me thanë, asë njënë në atje së më ka ndodhë dhe punë. Më duke së pas ke thirë njëri në Kanada? Unë kam thirë edhe ato njerëzit e mi, unë vazhdoj traditat me i pas tepër të mira. Për shqiptartë, bile unë mundohë me bo gostë, kur më vjen në një shqiptarë, qëfar do kjo, me aftonë që t'jen shqiptarë. Se dashninja, sidomos për njerëzit brand komit tanë, është njerëz zakonisht e ma malë atje. Ka nostalgji e tjera. Tani që ti vjen këtu, duat të di, vazhdonin dhe ai interesi i farefisit, shikoj se çfarë ju ke sjell? Apo jo? Të prez në një gjë prej te? Nuk e kam familje në atë stat, janë në gjenet mirë, po thuj se tanë ekonomike, unë nuk jam gjenet me konstatu. I pasi gjithë mirë, rehat. Nuk ka nevoj të prezin në i dolar prej te? Nuk ka nevoj, absolutisht. E për mikpritje në Shkodër, qëfar vlera shka jo? Mi rëndi disa prej tyre. Koreksi, në shmëri, edhe është një vërtit shumë i mirë, mikpritje në Shkodër. Unë do të avëdheksin të bujaria, si është bujaria sot, flasim gjithmonë në 2010-ën. Po, mendoj që Shkodra e runë këtë bujarinë, përvërsisht është e shpreja, ujkuqime në ndërën, por zakonin se harën. Por që mu, tre muajt e fundit, sa ftesa ke marë për darë nga Shkodranët? Shumë. Shumë ftesa për darë, shumë ftesa për darë ka punë, shumë ftesa për darë ka mirësie, shumë ftesa janë bërë. Këto janë në ambjente publike, apo janë bërë pikërisht në shpinë e Shkodranit? Këto janë në ambjente publike, në shpinë e Shkodranit, dhe t'jeni mi realist dhe me thonë, sepse për dërisa pa nga një njëri Shkodran, dhe thotë s'ka rëndësi vendi është shpi, apo është një vend publike, sepse njëri rjell nga një shpi Shkodrane. Je vendonjëherë në siklet, sepse thua do ta harxoj duke shkuar, në qoftë se qëndroj për darkë. Jo, nuk e kam natyrën e tillë që të vëm siklet, në qoftë se më thret, janë miqt, edhe miqt, besoj se në miq nuk ka ndonjë problem. Po të thuhet shpreha, po pse po shkon? Pse s'po ri? Duke po ho, duke mohuar, pse s'po ri? Çmendim ke për këtë shprehje? Është shprehje shumë fantastike, sepse nuk mendoj që është shumë nuk rëndë që është shpesh, dhe me thonë shumë shpesh në qytetet të tjera, e kanë vetëm Shkodranët, besoj. Në se para gjykojnë Shkodranë për këtë, se duke si kur po e përcjellat tjetërin. Jo, kjo është një, dhe me thonë një nëzitja ose një dëshire male, si kur njëriu ka për njëriu që është mik dhe shprejhja pëse sporin, ose diçka e tjil, është thjesht të lutëm rrisë, për kënaqëna qëfar të kemi, ose diçka e tjil. Edhe i pyetje tjetër të fundit. Në qoftë se ti shkon për dark, pa tjetër duhet të qosh diçka me vete? Po, kjo është, nuk është duhet, kjo është thjesht një, diçka e lidhur me moralin, besoj. Nuk është se duhet, është se s'ban parashikohet nga një ligjë, parashikohet nga diçka. Janë vlerët moralit njërë që në qoftë se njën e ben. Në se dorish një javë, të të rrosë të rrishë një javë. Po, rri një javë, në qovë se është një miki imi, besoj se do rrisi në shpinë të një. Duar bosh? Por varet nga rëthonat. Okay, do pretendoje për vëndin ku do flie? Kryesoria është që jam me smiqë. E zëmë se ata lirojnë krevatin e tyre. Do pranoje? Po, do pranoje, nuk do pranoje, dhe më thonë është diçka... Kthehemi prapë te mikpritja, sepse ata sakrifikojnë diçka të vetën të përditshme, thjesht për të bërë qëndrimin e tjetrit më të mirë. Nuk ka rëndësi. Ti vetë sa miq ke ftuar këtë muaj? Le të themi, ky muaj është gjysmë, po. Nga marsi e këtej. Shumë, nuk mundu me thoni numër, për fakt, vetë faktin, rasti fundit ishte një shoki imi, që nuk është nga Shkodra, që ftova për kafe.
Kjo të sjell probleme maman, sepse gjithmonë grat janë ato që shqetësohen. Do gatuaj, s'më del, mbeti duke na sjell njerëz në shtëpi apo gjëra të tilla. Nuk besoj, s'ka si problem domethënë. Pra duhet të kesh edhe mirëkuptimin e nënës për asë të tilla, sepse grat dihet që në çik rezervon. Jo, është vërtet kjo, po familja ime i ka për mikpri gjithmonë, unë kam pas fatin e mirë që studioj edhe jashtë, edhe shumë miqë të minë, ka në ardhën nga jashtë, janë lirë, shumë shumë mirë, në praninë e familjes time, në praninë e gatimit mamas, edhe është diçka normale. Është me dashur. Ti vjen nga, studion ku? Jo, unë kam mbaruar studimet, unë jam Shkodran. Studimet ku i kem mbaruar? Unë kam studiuar në Itali. Atje, si është mikpritja, krahasuar me Shqipërinë në këndvështrimin e tëftuarit për darkë, të ndalurit për darkë. Po, është diçka gjithmonë diçka subjektive, jo gjithë gishtat e dorës janë njësoj, ka shumë, ka pak, ka fare. Shohin shumë nga ne? Varen që farë kënë vështrimit e shohin. Të kërkojnë që të rishë për darkë, dhe më thënë merë ftesa për tyre edhe... Ka shqiptarë që qonë edhe në këmë, kur ti do të dalësh për të reguar bujarin që ndrojnë aty dhe të thonë, lutem ti dorish, nuk e ku shkon, do flesh këtu, dorish tek ne. Po, jo, ndërën në këtë ekstrem nuk kanë, po të thash, është një, ne jemi një komp, a është një komp tjetër, kanë në traditët e veta, kanë zakonet e veta, dhe me zakonet e veta, me traditët e veta, ato bëjnë pa mundërën, si kur mos në bëjnë pa mundërën, si kur përpichën bëjnë pa mundërën, pra thash, është diçka subjektive. Nuk është se kemi pas shumë bëjnë me Shkodran. Po, tamam, ne na duen, ata që nuk banojnë, që janë banorë për hershëm në Shkodër, për të pyetur se si është mikpritja në Shkodër. Ty si të është dukur? Sa kohë ke në Shkodër? Sa kohë ke? Viti i tretë është. A, pas ke 3 vjet, të paktën e ke kuptuar sa mikpritja janë Shkodranët. Unë kam jetu në lagje të ndryshme, mua më duken personat mirë. Personat mirë. Asnjëherë nuk e pasur probleme, po dhe ti më duket je djali i urtë, kështu që edhe ata nuk kanë pas nevojë që probleme. Të kenë probleme me ty. Pas, unë nuk i kam njoftë kryshit atë ku kam jetu, domethënë. Ja, po zonë ti çka ka ti ke banuar? 3 vjet, ndroj shtëpi 4-5 herë në ditë. Më ja gjin lagje të ndryshme në katë të ndryshme. Okay. Je njohur me komshiun dera derës apo jo? Ja. Po pse? Po se ti janë Shkodran. Po nuk të pan? Nuk, e Shkodran. Janë me çka kam kuptuar, nuk janë fanatik domethënë. Si fanatik? Pse? Pse ti fanatik ti nuk je? Po bën 9 muaj që jetoj në pallat, akoma nuk kam pa gocat e pallatit dalin paktën me ble bukën. Se kanë frikë nga ty? Jo, se kanë frikë. Nuk e di se që e pengan. Jo, unë duha di, i një vada... Në është atë, nuk kam palatën në gozo, ku ta di. Kështu që ti dhe nuk e di, kështu që mos hidhi hipoteza tila ti. Oke, okay, një pytja është. I një vada kom shite palatit aty ku ja? Ja. Emrat për shumë, i kem suar ndo njërit? Unë asë si ftyra nuk e kam piktu. Po ndoshta je ti indiferent, jo ata? Ndoshta. Pasaj ata të kanë partu që vjen nga një rethjetë, ka ndonjë që të ka thonë, qurin nënës, të sill një pjatë gjellë ose diçka e tillë. Ja. Jo fare. Qiran ta kanë marrë deri në një? Asa. Yeah. Sa qira që paguan? 250.000 lekë muajt. Më thënë ty nuk të ka thirrur pallatin në asnjë dreg apo darkë, fare, në absolutë. As nuk kanë sill në ushim të bërgati aty. Ja. Yeah. Imagjino të kenë lartë rrobat. Në asnjë mënyrë. Ti vjen nga cili rreth? Puka. Nga Puka, po pse në Pukë si jeni andaj ju, më mi prica se ne? Qa do bënit ju, po ti isha unë për shumë në palat? Në palatin tonë, qa do bënit ju? Unë vërtet jetoj në palat, do më thonë. Po ne jemi, atu jemi një... Lene, mu, mos merë mu si shemull, po flasim se Puka në përgjësi janë fshatra. Atu ke kretë kushtit një fshat. Dojnë, zdojnë, e ke djallë në ojës në gjitha, s'ke përqku me nëjë. Edhe një ifën, nuk e di. Në dhe në Shkodër, fshatin do, sa shumë ku jarë. Në studenta, nuk është se kemi pas shumë bëjnë me Shkodran. E gatu i mjash, nuk kam shku në eon të lupin një Shkodrani të lutën mjep kryp, ku ta di unë. Ja, kem bitu pra kryp, nuk i bje do dherë Shkodrani jo, për të lupur? Jo, nuk ka ba nevoja pra. Ake pas gjitha, s'ka munguar as gjitha? Jo, si kam pas gjitha, po haj mjash, nuk është se... Po, në shpinë tënde në Puk, vinë zakonisht miq? Vinë. Vinë shpesh, se janë disa shtëpi që kanë një fluks të papar miq. Gjatë gjithë muaj nuk thot gruaja e shtëpisë si nuk na pushon një herë dera nga miqt. Vin, bagë. Ku i vinit flen miqt? Ku i vinit flen? Miqt që ke fjallën ti që vin në nejt. Po, në qërin që i zënat aty dhe ju i mbani për darkë. Të që nuk ka, të atil nuk arë se ka pas shumë, nërsa me këshit këna të hymë dalë shumë. Që që këta që rime valë të gjata, jo, s'keni. Ja. Ti e kalorë sa më mirë, falem deri për interes.